Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Kjo është frika më e madhe Arbana Osmanit për fëmijët e saj. Moderatorja e njohur Arbana Osmani ka bërë një bisedë virtuale me ndjekësit e saj, ku është përballur me pyetje të shumta. Një ndër to ishte nëse ka qenë e vështirë të ishte adoleshente në kohën e saj. Arbana u përgjigj se jo, nuk ka qenë e vështirë, por ka frikë për fëmijët e saj, të cilët po rriten në periudhën e rrjeteve sociale dhe bullizimit online. Aktualisht moderatorja është larg ekranit. Për 4 muaj ajo prezantoi Big Brother VIP. Në fund të formatit, Arbana zbuloi se ishte shtatzënd për herë të tretë. Sa i përket planeve për rikthimin në ekran, Arbana ka deklaruar se nuk do të sjell asnjë projekt gjatë kësaj periudhe deri në dhjetor të vitit 2022.